Të paktën një trejta e personave që janë të infektuar me COVID-19 trashëgojnë simptoma afatgjata të çrregullimeve të shëndetit mendor, thuhet në një studim të publikuar në revistën shkencore The Lancet. Në studim tregohet se më të rrezikuarit janë personat të cilët janë shtruar në spital ose në kujdes intensiv. Studimi zbuloi se brenda një harku kohor prej 6 muajsh, 34% e të mbijetuarve nga COVID-19 janë diagnostifikuar me një lloj çrregullimi neurologjik ose psikologjik. Diagnoza më e zakonshme ishte ankthi e detektuar në 17% të rasteve që janë trajtuar për COVID-19 e më pas çrregullimet e humorit në 14% të pacientëve. Rezultatet e studimit janë mjaft të rëndësishme pasi mund të ndihmojnë sistemin shëndetësor të vazhdoj të ndihmoj të mbijetuarit nga virusi. Ky është studimi më gjithëpërfshirës i këtij lloji, ku janë përdorur të dhënat elektronike të më shumë se 236.000 pacientëve, kryesisht nga Shtetet e Bashkuara. Shkencëtarët vunë re se pacientët që kanë pasur COVID-19 kishin një rrezik 44% më të lartë për të pasur një sëmundje psiqike, krahasuar me persona që thjesht kanë kaluar gripin, si dhe kishte 16% më shumë gjallë që ato të përjetonin këto pasoja krahasuar me pacientë të sëmundjeve të tjera, të infeksioneve të rrugëve pulmonare. Ankthi preku 24% të gjithë pacientëve, por kjo rrit në 25% tek ata që pranohen në spital dhe 28% tek ata që ishin të shtruar në kujdesin intensiv.